Gjuha politike te ne është shumë e ashpër. Për fjalën armike e shpjegoi edhe vetë Zoti Berisha që ka pasur me personale dhe diçka në kontekstin politik. Por edhe në fjalën e kolegut, e shpalli 4 herë fajtor dhe vrasës për 21 janarin, për Gërdesin, e për gjitha këta. Është gjuha shumë e tensionuar tek ne në politik, prandaj ndodhin dhe gjithto. Dhe nuk duhet parë vetëm te Zoti Berisha, po e ka shpallur të vdekur të pakallur Rama. Pra, është ndërsjell kjo gjë. Dhe kjo duhet marrë fund për gjithë, jo vetëm artikulimin e Zotit Berisha. Po shtatori ama, shtatori nuk premton që gjua e ashpër do të zbutet. Jo, dhe në shtator nëse do marrëse duke qenë smle për të protesta. Opozita në shtator duhet të ndajë vetëm diçka. Do thrasi popullin në protestë dhe do ta komandoj duke i vendosur limite apo do mbështesi popullin, do ta iniciojë protestën dhe ta mbështesi duke mos i vendosur limitet dhe të jetë populli ai që do të vendosë qytetarët që do të marrin dorë protestat. Vetëm këtë rast mund të ketë sukses. Nëse i vendosen limite, modelin e Sri Lankës keni tani. Tani nuk është çështje modeli Sri Lankës, por nëse i vendos limite për mos të mbajtur kostot, nuk ka sukses.